për ta mbyllur me këtë pjesë të luftës, në fakt, zoti Gjunkshi, meqense prej kohësh presidenti Zelenski vazhdon të kërkojë perëndimin dhe sidomos Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndihmë për të patur mundësinë për të vijuar luftën në terren dhe kur u duk se fuqitë më dha shfaqën një lloj lodhje me Ukrainën me këtë luftë e cila po vijon prej 2 vitesh tashmë, Senati amerikan provon që vazhdon ta mbështesë. 95 miliard dollar ndihmë për Ukrainën, Izraelin dhe ndihmë humanitare, apo përfshirë këtu edhe shtetet tjera më pas të cilat do të përfitojnë nga kjo paketë ndihmës, siç është edhe Tajvani. Mjaftueshëm në mendimin tuaj, se duket sikur është lloj fjalë, është 95 miliard dollar, por duhet të jenë shumë. Tani koha gjatë gjithë kësaj periudhe, gjatë hyrjes së viteve, ka treguar që këto para nuk janë të mjaftueshme. Absolutisht. Kemi deklaratën e sekretarit të shtetit, duke marrë parasysh deklaratën më parë, siç e filluam emisionin me deklaratën e Trumpit ndaj vendeve anëtare, të cilat nuk paguajnë dhe nuk janë të gatshme që të japin 2% të GDP-së. Kemi edhe deklaratën e sekretarit përgjithshëm, i cili deklaron që pra nga deri dje Shtetet e Bashkuara të Amerikës për luftën në Ukrainë kanë dhënë mbi 70 miliard dollar, ndërsa Europa ka dhënë mbi 100 miliard dollar. Sot në këtë moment që flasim, ky raport ndryshon. Pra del përsëri Amerika që është supremaci dhe vazhdon që ta mbështesë këtë. Kjo është mos e domosdoshme për interesin radhëpar të Ukrainës, sepse Ukraina është jo vetëm që mbron territorin e saj kombëtar, por në mënyrë indirekte mbron dhe NATO-n. Dhe ky investim që jepet në Ukrainës është një investim që ne e japim për të pasur siguri për vendin, për aliancën, sigurisht edhe për Shqipërinë. Dhe Shqipëria është një aliat besnik, solid, i mbështetjes së Ukrainës në këtë luftë midis Rusisë dhe Ukrainës. Dakord, nga përpjekjet e ndërkombëtarëve për të mbajtur gjallë një luftë të Ukrainës për të mos lëshuar asnjë pjesë të territorit të saj, tek përpjekjet për paqe mes demokratëve. Dua të ndalem pak zoti Gjunkshi edhe tek shtëpia juaj politike me të gjitha zhvillimet e ditëve të fundit, në fakt duke e zhvendosur vëmendjen tek një vizitë e pritshme këtë javë e sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken, i cili për disa orë do të qëndrojë në Tiranë, do takohet me kryeministrin Rama dhe me kreun e SPAK Altin Dumani, por asnjë takim nuk do të ketë me demokratët, edhe pse në këtë atmosferë paqeje. Sigurisht që ardha e sekretarit Blinken do të dëshmojë edhe njëherë mbështetjen që dhe besimin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ndaj Shqipërisë si një aliat besnik i saj gjatë gjithë kësaj periudhe. Por dhe siç e thashë më parë, dhe si një aliat solid në mbështetje të Ukrainës. Sekretari Blinken do të vizitojë Shqipërinë gjatë vizitës në Shqipëri krahas e thatë dhe ju. Do të ketë takim dhe me kreun e SPAK-ut. Ky është një lajm shumë i mirë për shqiptarë dhe nga informacioni që kam unë besoj që pas zhvillimit të kësaj vizite të kemi vënë gjëra me shumë interes për interesin e qytetarëve shqiptar. Pra të gjithë dhe që do të thotë që do shohim zhvillime interesante. Do të shikojmë zhvillime shumë interesante sepse edhe investimi që është bërë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një investim i cili kërkon që të tani po flasim për politikën përpara SPAK-ut. Kërkon që të justifikohet dhe të veprohet, jo që të qëndrohet sepse besimi ndaj drejtësisë së re. Besimi ndaj drejtësisë së re dhe drejtësia po e bën këtë dhe ne jemi plotësisht mbështetje të SPAK-ut si parti demokratike. Të gatshëm ta mbështesim dhe që kjo luftë jetë pa kompromis ndaj kujt do të qoftë dhe kush do të qoftë ai për të vazhduar përpara. Do të thojë që do të them dhe që me të vërtet krahas demonstrimit të marrëdhënieve shumë të mira midis Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Shqipërisë dhe të kontributit që Shqipëria ka dhënë ndër vite për forcimin e kësaj alianse dhe të sigurisë kudo në botë, do të kemi dhe zhvillime të cilat do t'i paraprinë dhe do të plotësojnë ato që populli shqiptar po pret. Jeni i pari demokrat në studio zoti Gjunkshi që vizitën e zotit Blinken nuk e lidhni me Charles McGonigal, akuzat që rëndojnë ndaj zotit Rama, procesi i tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se si një zyrtar i lartë i FBI-s
që hetohet dhe mbi cilin rëndojnë akuza në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk minon qeverinë e Edi Ramës, më thëmë pa e prisim me optimizm këtë vizitë të zotit Blinken. Unë nuk edhe pyte spata, pyte rrath cilë është qëllimi. Qëllimi është edhe nga, sepse kemi deklaratën e Departamentit Shtetit. Deklaratën e Departamentit Shtetit thotë, zotit Blinken do të demonstroj nga dishmërin mardojnë të shkëllqyre midis Shqipëris dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por edhe njerë, por të jardë në ndihmë asaj që ju sa po përmendët, kemi dhe vizitën me krevën e spakut. E cilat dhe aty, sigurisht, në ato brenda janë të përfshirë që të me kërnigallë, edhe të gjithë aktorët politikë që janë, që drejtojnë sot vendin dhe që kanë që kanë drejtu këtë vend. Ne nuk do të adim se qëfar do diskutohet, qëfar do tjetë në agendën e bisedimeve me Zotin Dumani dhe Zotin Blinken. Ajo është që është që mi të gjuta konatyre, por që opioni publik me kalim në kohës. Ka parur pjekje Zotin Gjungshi nga ana e Partisë Demokratike të rithemelimit për të patur i takim me Blinken edhe për pak minuta ndoshta për të përfshirë në agendën e ti? Edhe një, se duke ka patur për pjekje për të patur një takim me Zotin Blinken, ka patur ndërhyrje? Absolutisht, kjo është që është i takon vetë Departamentit të Shtetit Amerikanit, takon vetë Zotit Blinken, ambasadës këtu, që të përcaktojë dhe të fokusohet të agenda. Agenda nuk është, agenda shumë e qartë, pra a i vjen rratë partë për shtetë Shqipërinë. Kjo është të mëzdoshme, që qytarë shqiptarë të adinë që pra ne Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë, janë dhe do t'jene relati... Jo, me qënë se një pjesë demokratëve kanë qenë... Ndërsa përsa e përket... Në Departamentin Amerikan të Shtetit javën e shkuar, dhe ndoshta mendova një kërkesë për takim, pse jo në Tiranë, do t'ishte mirë pritur. Jo, ata kanë qenë, por nuk ka qenë që të ke një takim. Tërët për dreta kanë qenë në kuadrin e një vizite që është realizuar më rastin e lutjeve të mëngjesit, dhe sigurisht që si parlamentar të Parlamentit të Shqipërisë ka pas një vizitë rutinë në... si që ishte vizita me sekretarin Skopar, e tjera, por që absolutisht nuk kanë asi, sepse fakti të regoj që nga përfundimi vizitës, ta një dvish, ta kësh Escobarin, të jesh në Departament Shtetit, dhe të shkësh përfundesh të rrugica me telefon në dorë aty, është diçka që, ose të arishit, të shkësh të ullesh dhe të bësh pazare, pra në cajtë pazare që jam borë, për shku për të ullë aty, kjo është pa të rrushme, është pa të rrushme. Këshu, ne nuk kemi parti e pazare, nuk kemi parti që tani pa akuzoni kolegët tuaj se kanë bërë pazar. Pa tjetër është fakt, është sepse ato... Në këmbim të qfar? Ato va këmë thënë në sy. Në këmbim të qfar, Zoti Gjungshi? Në këmbim të tyre, në këmbim të asaj... Të një vëndi përsëri në listën e kandidatëve për deputet, se vetëm këtu në shkon mëndje tani, nëse bëhen pazar. Edhe kjo është i pjesë, është i pjesë e pazari që ata kanë bërë. Është mase... Pra unë jem një nga ta cilët va këmë thënë në sy. Tani, në politikë ka dhe kompromis, Zoti Gjungshi. Ju në e keni mësuar. Kompromisi është artë në vetë, dhe politika është artë i kompromisit, nuk është, por jo artë i pazarëve, sepse ka edhe moral. Në rrasë e s'ka moral, e tere nuk ka edhe, nuk ka shatë presë, nuk ka edhe sukses, nuk ka edhe dritë. Sepse njëzit janë të fokusu që dhe kërkët shojë një partijë demokratike që t'jo të heqë, që t'i... Dhe ne gjithë betejën e kemi me Edi Ramën, nuk kemi betejën me një tjetërin, brenda për brenda. Betejën e kemi të, dhe jemi të fokusu që të shkurtim orët, ditët, në maksimum, qeverisë aktuali që është. Se kuptuat pas dy vite është betejën njëri tjetërin, se kështu vetëm për jazjas në ditët e Edi Ramës? Ne po realizujem këto në përmjet të partijë demokratikë është brenda një procesi të reformimit. Patëm zgjedhje kryetarit të Partisë Demokratike me 29 korik, kishim ledhe në këshillit kombëtar, të kuvendit kombëtar me datën 2 shtator, të këshillit kombëtar, të zgjedhjes kryesisë, aktualisht ju po shikoni, dhe unë kërkoj dhe bëj thirrje që edhe mediat japin dhe të fokusohen më shumë te puna që po bën Partia Demokratike, kryetari i saj aktual Zoti Luizim Basha në organizimin dhe e partisë nëpërmjet zgjedhjes në mënyrë demokratike të funksionimit të drejtuesve të saj. Unë të ju sill një rast ju. Këtu jemi në demokraci. Rase flasim për demokraci, demokracia funksionon për bazën e votës. Unë kam qenë shef i shtajtë përgjishëm të ushtrisë. Dhe në një mbledhje që ne kemi pasur atje, të radhës, u kërku që të zgjidhej
kryetari i Komitetit të Inteligjencës. Dhe ishin dy kandidatura, ishte një nga Britania e Madhe dhe një mos gabom ishte edhe nga Belgjika. Kuptoj që zgjedhja e tij u bë me një vot, ma u vendos. 15 me 14, ka të bënë diçka asaj, se më mend eksakt, por për një vot u zgjodh ai u zgjodh marshalli britanik, që ishte në atë pozicion. Që do të thotë që asnjë nga ne që ishim aty, as nuk protestuam, as nuk pse u zgjodh ai dhe po mos zgjidheshte tjetri, ne ishim dakord që Britanët do kishin praktikë mbledhje. Kështu ka ndodhur Partia Demokratike me zotin Bardhi në mbledhje që bëm në atë mbledhje vonë që zgjat deri në orën 2 të natës, me datën 7. Me datën 7 me 6. Korrik në Mosgaboj. Jo, 6 qershor. Me 6 qershor ka qenë. Pra mas 14 majit. Ishte. Dhe kur unë i bëra i pyetë shumë të drejtë për drejtë zotit Bardhi. Por si e zgjat ti që u zgjat kryetari grupit parlamentar me votë? Shumë mirë. Çfarë propozimi keni? Kemi këtë propozim. Një. Varianti i dytë kush e ka grupi X2. Tjetra, zonja tjetër kishte propozim të tretë. Atëherë ta tre propozime, dashur kolegë, hajde ti hedhim votim. Cili propozim do të marrë shumicën, ti bashkojmë dhe të vazhdojmë. Por në mënyrë demonstrative, siç keni parë, u largu direkt dhe braktisim mbledhjen bashkë me grupin e tij dhe iku shkoi dhe po beteja për ato vota po bëhet edhe tani zoti Gjungshi. Tani më shpjegoni pak se si nën deputet këtë gjë po bën shumicën përballë 47 të tjerëve. Kjo nuk i shërben fare, absolutisht as pak. Më parë zonë politike. Kjo i shërben interesit personal. Gjë të cilën ata këto pazare, këto lidhje personale vetëm të Gazmend Bardhit. Të grupit ti. I gjithë grupi i Gazmend Bardhit. Interes personal i Sali Berishës dhe të tijve, po Lulzim Basha nuk ka patur asnjë interes personal pas një viti pushim. Rikthehet përsëri në Kryet Partisë Demokratike me vot, patjetër. Por ma shpjegoni pak se si nën deputet por bën shumicën përball 47 të tjerëve. Lulzim Basha ka tregu me vepra, ka tregu dhe po tregon me punë, po demonstron dhe po punon është i vetmi që ka më shumë se 2 muaj që Partia Demokratike ka paraqitur një platformë në Parlamentin Shqiptar. Nuk kemi jo 47, por 140 të jenë, edhe 50 edhe 100 të tjerë që janë deputet të parlamentit, janë të urdhëruar, janë të lutur, jo të urdhëruar, nuk urdhëroi njëri, por janë të lutur që të paraqesin se çfarë platforme kanë. Ora këta njerëz, këta deputet, radhë parë, janë apo janë që Shqipëria të ketë një zonë elektorale. E dyta, këta deputet janë apo janë që të ketë që të bëhet votimi elektronik. Këta deputet janë apo janë dakord që të votojnë të gjithë vëllezërit dhe motrat të diaspora shqiptare. Pra, në rast se këta janë dakord, atëherë kjo nuk varet nga numri se sa veta jemi në komision. Kjo varet nga dëshira dhe në rast se jemi për të shërbyer qytetarëve shqiptar, ne jemi e kemi platformën tonë gati. Siç e ka Partia Demokratike, janë të lutur që të gjitha deputetët që thonë që jemi deputet parlamentit shqiptar apo forcë politike përfaqësojnë të vinë ta paraqesin dhe në zotë Gjungshi do të kemi mundësi të flasim përsëri për politikë, mirë se ardhur kurdo herë. Ju falenderoj shumë për kohën.